Dhe janë, ja u thash dhe në parlament siç e pati. Ishte shumë e drejtë që në parlament të vinë bosët e karteleve se sa këta, se ata janë të vërtetë, kurse këta janë thjesht shërbëtorë të tyre. Megjithatë, ajo që duhet garantoj shqiptarëve, vendosmërinë e palëkundur të opozitës të mbrojë kauzën e drejtë të tyre për votën e lirë. Faleminderit. Tani pyetje se e kishit parë në rrugë, çfarë pyetje? Sa po, a jemi në ora një gjysmë si? Po telefon, sa pyetje tash, ka gjëra. Po. Një lloj, ka një votë, ka gjithsej. Ata një, janë të gjithë pa, ose të kush tjera aty. Një përfaqësues të nuk janë deputetë ata, janë, domethënë, janë përfaqësues të një farse strukture elektorale që s'ka pa vendin këtu. Do përcaktohet, do përcaktohet. Të gjitha format e qëndresës janë të pranishme. Jo, sot me drejtues politik kemi drejtu çështje krejtësisht teknike. Kam të bëjë thjesht me sa. Jo, ka probleme sot ka e gjitha takimi është lidhur me finalizimin sa më shpejt. Një u pasë, një u pasë.